Operacioni policor për kapjen e një grabari në shpresa Hasimi. A ishte i plagosur grabici? Përshëndetje, atëherë ndodhemi pikërisht në rrugën Ajet Miku këtu në Obileç, duke marrë parasysh se në të njëjtin vend është gjendur një, në fakt është tentuar që të ndalohet një person i cili paraprakisht kishte tentuar që të grabiste në një këmbimore në të ndalur nga policia dhe është, do të thotë, kjo veturë është tani e sekuestruar nga policia e Kosovës, po ashtu është sekuestruar edhe një Kalash AK-47. Nga jo që kemi parë ne nga ekipët e forenzikës, këtu janë sekuestruar edhe disa tabela të veturave me si të Kosovës pashtu edhe të policia, vetëm për një person. Ne kemi tentuar të marrim një prononcim edhe nga QKUK-ja, nga emergjenca, por të njëjtit nuk na kanë dhënë informacion. Marimon ka ardhur që të marrë këtë veturë që tashmë është në sekuestrim të policisë së Kosovës. Kaq sa i përket informatave që... Faleminderit për këtë paraqitje. Dhe tani shpresoj të shkojmë në Ferizë. Po pra, në Ferizë janë arrestuar dy shqiptarë, okay, me dyshimin se kanë spionuar për Serbinë. E këtë e ka konfirmuar prokuror me dyshimin për veprën penale.